Ndërruar të leshikus, mirë se vini në emisionin par rotla që si zakonisht transmitohet për mes valve të radio-televizionit Kosovës gjdo të mart ora 22.00 dhe me rritransmetim gjdo të mërkur ora 11.10 minuta. Ardhja fatos nanës si kryminister pas daljes nga burgu dhe takimi ti me qënse të leshikus ton janë kryse shqiptarën këta në kufirë. Gjithmon ka ngel e nigëm takimi ti me Miloševiqin në Greqi. Duke që njëri shumë i afert i ti, nuk besoj që se den këtë detaj dhe që sta ka rëfyndo njëherë dhe privatisht si erdi deri të takimi. ku shë aranxhoi dhe çka u bisedon <coughs> po po po, po si na? Ne kemi diskutuar me 10ra herë këtë pjesë. Bashkë kemi po privatësh. Po bashkë me njerës të tjerë edhe publikisht si. Zotin Nano ka thënë në publik në intervista, të ne kemi diskutuar kështu. Ne na nuk i besojmë <coughs> Nanos çka ka thënë publikisht. <coughs> publikisht rrai n krye politikan çka thonë. Megjithatë zoti Nano është nga ata njerëz që drejtorina e vet ka bërë e ka bërë bër gjithmonë goxha dhe kjo është nga armët e tij të forta në historinë e Fatos Nano vinte e kryeminister në një Shqipëri pas 97-ës, pras një gjere në 97-ës ku tre ishqin gjere kryesore që duhet të ndodhen, pra që duhet uh, të, të bëshin. Një, ishte konsolidimi i ekonomisë dhe i demokracisë Shqiptare, dy ishte pajhtimi me gjusmën e, e popullësisëve, sepse kishte nevoj përpajtja dhe nëse ju kujtohet, deklarata e pare Fatos Nanos pasi kanë fituar zjedhjet synon të pajhtimin, pra me pjesën tjetër shqoqëqërisë, dhe tre ishte agenda, të cilën nuk e kish krijuar Fotosnano, po e gjetit të krijuar, e cila kish filluar me ngjarjet e 28 nëntorit, pra zyrtarisht po kishte filluar më përpara, me ngjarjet e 28 nëntorit 1997-s pra lufta e Kosovës. Janë tre ngjarje të cilat janë tre fakte, të cilat Fotosnano nuk kishte se si ti shmange se si ishte kryeminist i Shqipërisë. Okej? Okay? Ju e keni qartë që ë uh, në Pramverën e vitit 1998, kur ka ndohë takimit e Holbrukut, që në Zvicër, me drejtusit e Lëvizit Populore të Kosovës dhe ushtërisë të të Kosovës, por që edhe në, në rajonin e Dukagjinit. në Junik, në Junik, ju keni qartë që dhejnë atë ko, diplomacia amerikane ka qënë shumë e pashartë, dhe diplomacia përëndimore ka qënë shumë e pashartë në raport me atë që do të ndodhte në Kosovë dhe në raport me atë që përfajsonte lufta e Kosovës. Në këtë pikë, në këtë prizëm, u mendoj që duhet një respekt shumë i madhë për të gjithë klasën politike shqiptare në të kohet cila ka, ka qënë piesë e, e kësaj skene. Për presidenti Mejdani, për kryeministrat Nano Meta Majko, për drejtusit e institucioneve të pavarur e ndërta, drejtusit e ushtrist, shërbimeve sekrete, për ministrat e jashëm, për ministrat e brëndshëm, për ministrat e mbrojtjes, por edhe për drejtues të opozitës, të cilët nëse ju ju kujtojt pas një gjarjeve të rëndat të shtatorit 98, ku uvraz e majdari, u dojqë kërë ministria, uvra ministri mbrojtjes qeverisë Kosovës, pra qeverisë Bukoshi, dhe gati Shqipëria shkoj një luft civile, ka padur dhe një takim adje me skrerve të qeverisë asë pra Zotit Majko dhe Zotit Meta dhe Zotit Berisha. Ju për qëfar kujtoni se kanë diskutuar këta? Takimin kanë dodhë në, në rogne. Pra, në një agenda atlantike të përqendruar, të këshiluar, të asistuar nga faktore dhe nësishëm Atlantikë, dhe kur unë theme atlantik, ju guptoni që në kryet të aleancës atlantike në shtetë bashkuret Amerikës, ka qenë agenda e Kosovës. Në këtë pikë, Fatosnaru nuk mund të shmangë pjesëmarrjes në Kret, pasi ishte një takim ndërkombëtar në nivel ministrash, kryeministrash dhe kryetarë shteti. Një një konferencë e cila se të cilat ka vazhduar deri i vonë dhe mos, mos gaboj her pas vazhdojnë të ndodhin këto këto lloj tryezash pra kryerë të qeverive dhe të shteteve të Ballkanit, të cilët mlidhen dhe flasin për problemet probleme të atko. Dhe, Në fund të vitit 1997, pavarësisht se fatkesisht ajo ndodhi në kredhë dhe nuk ndodhi këtë ju në një vënd tjetër në, në Slovenia apo këtë ju në kratësinë një vënd tjetër të, të Balkanit, pra në Greqilë që kishte një loj pra afërsie mes, mes Grekve dhe, dhe Serbe edhe në, në qështet të tila si që ishte qështet e Kosovës por edhe në qështet e më, më të rëndësishme, ndodhi takimi me Milosevicin. Tashi, Milosevicin për ne ishte dhe mbetet aji që është për politikën, për një pjesë politikës përëndimore. Në atë ko, Miloševiqi ishte njëri u kështë e marë meritat dhe medaljet e faktit që kështë e detyruar Serbë e Bosnjës të firmosnin në Dejton. Dejton. Pra vinde si një plumbi pajqës, pa vësi se në gjithë e dinim që ishte kriminell. Bashkë me Tujmanin. Bashkë me Tujmanin, apo jo? Sigurisht. Problemi është që a i vinde pra si një fitus, kështë arritur të kështë gjusmën e, e, e pushtetit, gjusmën e kontrolit të Bosnjës, kështë arritur që të shmangte me një fitore edhe të dunshme, por edhe të fuqishme kunder opozitës ti që u dhiche nga Gjingjici dhe Drashkovici në 96 në dhe ju ju kujtojnë protestat e vitit në 96, dhe gjitha këto Miloševici kështë bërë si një aktor dhe një faktor shumë i nësishën politik edhe nërkomtar. Tani mund të më thonë ju mu si, si mund të shmangi kërëministri Shqipëris, okay, që unë e di që është konsultuar edhe me ishë kërëministrin Bukoshin atë ko para se kry, të bëjt kërë takim, qeveria shqiptare si mendon e ka ditë bukushi para se të ndodhte patjetër patjetër pa ka qenë informuar e kjo është treguar sigur... nga dokumentet zyrtare ma ka thënë zoti Nano ma ka thënë zoti Milo ma ka thënë zoti Mejdani është është e ditur kjo gjë dhe po kjo gjë nuk ka pas si do ta pengonte zoti bukushi me 28 nëntor 97-s me që po shkojmë te 28 nëntor ka qenë në krye tribunës me kryeministrin Nano ju kujtohet apo jo është publike kjo gjë Musta Në Vlorë, po. Në krye tribunës në Vlorë. Ëh. Dhe kuptohet që dy kryeministrat, kryeministri i Shqipërisë dhe kryeministri I, i Kosovës bashkëpunonin dhe vetëm pak javë më vonë ka ndodur takimi i, i kretës. Dhe ju mendoni që përderi sa Zoti Bukoshi ishte në, në, në vlorë, në, në krye tribunës me kryeministrën Shqipërisë, nuk ishte djeni për këtë takim, adurin që kështë takim, dhe është normali që qeveri, diplomaci të bashkëpunojnë dhe tjerë, dhe jo shdo jo, jo, gjë që dihet duhet të thënë. Pra, unë me që Zoti Nano kanë qenë faktorët ja Shqipërisë, ka qenë agenda nërkomtare, në ka qenë faktorët brenda Shqipërisë, të cilat e detyruan të ulej nga në këtë takim. Po si u dol nga këtë takim? U dol me një Shqipëri e cila ishte gjithmonë e mafër për endimorve të cilat këshin asistuar takimi, u dol me një agent të Kosovës e cila në vidin 98-99 u në agent në kryesore të politikës nërgomtare dhe besoj që do na duhet dhe një 100 vite vit tjere në Shqiptare që të rivijemi në kryet të agentës të politikës nërgomtare dhe në fund 99-ës procesi pati një përfundim, Pra, Nano përsëriti edhe një herë në 2002-2005-ën karrierën e kryeministrit dhe drejtuesin e e partisë e cila u zgjodh e cila fitoi zgjedhjet e 2001-shit dhe Miloševiçi shkoi në Hag dhe pastaj u zhduk edhe nga kjo jetë. Kosova u b shtet dhe shqyrtuq u b shtet dhe ne shqiptarët nuk kemi qenë ndonjëherë më të fortë se sa në këto 100 vite, pra në 100 vjetor se sa në të gjithë historinë. Pra, ky është një proces që ka nisur në atë Natyrisht procesi ka sfumatura dhe unë mendoj që aktorët asaj kohë, për fat keq një pjesë e këtyre janë ende shumë të rinj, janë loj, janë kryeministra, janë kryetar parlamentesh, janë ministra, janë ish ministra, janë ish kryeministra dhe këta janë njerëz cilët do vazhdojnë të luajnë dhe kjo është arsye për cilën flasin pak ose nuk flasin ose nuk i rrofen sepse vazhdojnë të jenë loj. Po do vi dhe dita që këta njerëz do dalin nga loja dhe do të rrofen dhe dhe sfumaturat. Pastaj Qëfar është diskutuar në takim? Shë qartë që është diskutuar Kosova. Shë qartë që i ka thënë Zotit Nano që Kosova ishë një qështje e brëndshme e e Serbis dhe Zotit Nano i ka thënë Milosevici që ko ka nikur këto kora sepse po shkojmë drejt globalizmit, po shkojmë drejt hapje sistemit dhe nuk ka më të qështje të brëndshme. Po shkojmë, do të ndodhë zgjerimi bëhes, do të ndodhë bëheja, do të ndodhë NATO. Dhe Milosevici dhe vazhdojnë të i thoshtë ka qenë ajo historia e famshme e batutave, ku Milosevici i të kam sëllë një puro nga nga Fideli dhe Nano i thoshte jo preferoj Marlboro të kuqe pra që ishte në kuptimin e Fidelit anti-amerikan dhe Marlboro pra marka amerikane. amerikane. kam pak rakit mirë Serbë dhe Nano i thoshte jo preferoj whisky uh, dopio malt që nën kuptohet pra marka amerikane. Pra gjithë kjo ka qenë një një tryeze po në nivel të lartë, që unë mendoj se ka qenë në parlamentet e fundit Miloševićit. Dhe është fakt, ambasadori Olbruk në kujtimet e veta, e thot shumë qartë që në takimin e fundit që unë pata me me Miloševićin, në zyrën e Miloševićit, Miloševići nuk besonte kurrë që NATO do ta bombardonte Serbinë për Kosovën, sepse konsideronte Kosovën tashmë si një pjesë të mbyllur. Mos harroni që Miloševići ka kaluar një pjesë të jetës së tij në Amen. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka qenë banker, një fëmijë në nivelet financiare, ka qenë një Dhe një peshkaqen i politikës, arriti dhe aty sa vrau dhe eliminoj fizikisht dhe babajnë e ti politikë stambolicin, pra Milosevici ka qenë një kafsh politike, dhe a hyri në luftën e ti për politikë, dhe hyri në luftën e ti për politikë duke përdorë Kosovën, dhe fati i jetës ti e soli që Kosova i hëngri kokën, ha? edhe e... fizikisht, edhe politikisht. E pse unë dzejve që të pyta tash, për Unë i në... thashë jam pasionant politikë. Po, dhe veç, unë dzejve se ti the vetë pare, para tre minuta. Nuk unë dzejve. Jo, jo, gjonë jo, më qe... po më shikoni që jam dzejve. Po, a e the, jo, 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 po citoj, jo, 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 që din njeri vë thuet publikisht. Po, pa tjetër. në regull, po ti the që nano i ka thot gjerat publikisht, unë të pyta që kanë bisedu, tash në spjegove për batuta, për kosorë, në regull. Jemi këtu në regull, a? Kalojmë të <clears throat> 97, përsi sidomos 98, fillon në i vlimit diplomatik botëror, shërbimet e huja vinë të ranë, dojnë me ditë ku shau që këja. Ju me ndonë e se s'këshin qënë shërbimet e huja në të ranë. Po në dërështë që këshin qënë. Po flasme vetëm për periudën kur fillon interesimi për ba, u që kërë. Pra, agenda, agenda e politikës ndërgomtare fokusohet të Kosova. Kjo ka ndodhur në të të Për, këtu pa, po fokusohem, se shërbimet e uja kanë qene janë shqyqërë Zotë animohë të ne në Kosovë këtu, <laughs> tu na përgjojnë edhe në krevet që ka bojnë me grafë. Për tani, më intereson di diçka, e di në rol të jash zakonshën që kalujt në atëko Fatos Klosi, që ka qenë njeri i përzjedhur nga Fatos Nano. Ka qënë përzgjede në Mosga Bëjë dy fishtë të kërëministrit Nano dhe në dryshë kërëministrit përshka këtë ja, ja. pozitës kushtetu se ka pas drejtën të apropozonde, ka qenë një bashkëpuntor e ti, po ka qenë dhe Zoti Mejdani si president, i cili e ka pas bashkëpunëtor të gjatë në karrierën e vetë akademike. Dhe, dhe sot e kësaj dite e në miqë përshumë. Dakor, d'akord, vetëm Nano e ka propozuar. Në dryshë kërëministrit Nano e ka propozuar dhe ka qënë mentori ti politik edhe si nën kryetari këqëzës në zhjetë në të shtadë, nuk... dhe si kryetari i Shërbimit sekret. Do po, po, flasë për diska pozitive, nuk do flasë për ato divergjensat e tyne. Po është historie, thashtë, më thënë, ka po, qenë këshu dhe ka qenë këshu më Sigurisht. Por, e, shërbimet amerikane, gjermane, angleze edhe franqese, u interesun me ditë se kush janë kërër të uqyqës, ka qenë kështu apo ja? Po. Dhe këto ndërlidhje faktikisht u banë për mes tiranës. Po, pa ka qenë në rol vendimtar. A mund me na foli për këtë periudhë, do të thonë për takimet e para që i kanë pas krer të uçk me Po to janë të rrëfyera, janë të rrëfyera nga nga faktorë dhe aktorë politikë të Tiranës, kam dëgjuar shpesh mikun tim të madh Xhavit Alitin, kryeministin Thaçi, aktorë dhe faktorë të tjerë politikë edhe të popullore të Kosovës, cilët ndoshta nuk janë më në lojë dhe kanë zgjedhur të qëndrojnë më të rregull, por edhe të politikës tiranë të zotit Mejdanit, Zotit Nanot, Zotit Meta, Majko, të Ministri Tjashë Milo, pra të gjithë të aktorëve dhe faktorëve politikë. Unë do t'ju citoj disa nga këto takime të nësishme. Një është një takimi një vitit 1997 që pasuron shumë mirë në librin e ti, Mohamed Kelmendi, kur krejrët e Lëvizjes Populorit Kosovës dhe të që më vonë do t'ishe një pjesë e tyre që do t'ishe më vonë shtabë i përgjishëm të ushtërisë të Kosovës, janë takuar në Tiran me Kryeministrin Nanon në flasin pra për vitin 1997. Êshtë shumë e qartë që ka patur një agent politike e cila i ka lejuar pra krejët e institucioneve të sigurisë si që është rasti i shërbimit sekret apo të ushtërisë me që umë situatë dhe Zotin Broka i më, më përpara që ka qenë minisë mbrojtje dheri pak dheri në, në atë ko apo edhe të policisë që të lejoj një aktivitet tipik luftarak në kufirin, në vijën kufitare të Shqipëris pra në veri me Kosovën, pra që synonte tre gjëra. Një, furnizimi me armatim të fshatrave të Kosovës, pra 97-98. Dy, ë krijimin e lejimin e kanaleve të furnizimit, por edhe të asistimit të, të forcave të ushtrisë lirimtare dhe të grupimeve që ndodheshin në Kosovë, dhe tre dhe stërvitjen. Sepse ne harrojmë një pjesë shumë të rëndësishme që në vitin 97, 98, 99 shumë ushtarë të ushtrisë limëtarit Kosovës janë stërvitur në Shqipëri. Dhe për këtë ka pasur jo vedëm rol të mirëfidh pra drejtusit e ushtrisë limëtarit Kosovës komandantët në atë kohë dhe drejtusit që një pjesët cilve që ndronë në Tiran, por ka pasur rol edhe ushtrija shqiptare, edhe shteti shqiptar, ma duam duham o posduham, ne kam pasur rol edhe shërbimit e huaj me që ju këtu pra, cilat kishin në agent pra rënin dhe ju pa më vonë, rënin e Miloševiqit dhe largimin e Serbis nga Kosovët dhe ky nuk mund të mos ishte interesi i shtetit shqiptar. Ishte interesi domosdoshëm i shtetit shqiptar. Unë e thashë nga koha e Pashiqit deri në 99-ën, Shqipëria ka qenë vazhdimisht e shantazhueshme nga destabiliteti që vinte nga kjo anë e kufirit pra nga qeveria e Serbisë. Ju kujtohet kur rrezoheshin shtyllat e, betonit, shtyllat elektrike dhe ngelte gjithë Tirana pa drita? Sepse hidrocentralet ishin kufi me Serbinë. Ashtë, ne, po t'i këthejmë historisë Shqipërisë ka shumë, shumë, shumë shembe. Pra, ka qenë normale që institucionet e shtetit shqiptarë në atë ko, në dujë që kjo duhe bërë me një loj fshetsie. Dhe pra këto takime, si që është takimi i Zotit Nano, apo si që është ardhja e Old në Tiran, apo si që është takimi mes diplomatve Amerikanë, citoj Chris Hilling të që ka pasu një rol të konshëm në, në atë ko, ambasadori Hill të një është rektor në universitet në Amerikë, të cilët Jo vetëm që arritën që në përmjet politikës tiranës, unë e përsis dhe njërë, ka padur një rol të veçanë Gjavit Halitin këtë, në të pjesë. Pse? Pashme drejtusit. Po se ka qënë, dy kanë qënë drejtusit e sektorit veçanë të e, Lëvizis të Kosovës, që meri me ushtuin që lirimtarit Kosovës, dhe ka pasur një rol koordinusi. Ka qënë në të kohë Gjavit Haliti dhe Alia Meti, cilët aktivitetin e tyre kanë pasur gogja tafërt me, me institucionet e Shqipëris dhe institucionet e, e Tiranës. Dhe kuptohet që vendimarrjet më të rëndësishme, citoj këtu edhe vendimarrjen për më tej për të për të shkuar në Ambujë, për të pasur një delegacion të ÇK-së në Ambujë që u kryesuar nga kryeministri Thaçi, janë bërë të gjitha me asistimin dhe me forcën e Tiranës zyrtare. Pra, të, kur them Tiranë zyrtare, do të kuptoj institucionet, jo partitë. Dhe unë mund t'ju them me bindje që pavarësisht se Kriminisi Berisha që sot pushet dhe në të kohë ishte ishtë president, ka patur dhe i kanalit e vetat informacionit për gjithë shka që ka ndodur. Pra, ka patur një tiran e cila ka qenë e përqendruar dhe e fokusuar në të qështje. Pra, në qështjen në agendën e Kosovës, sepse agendën e Kosovës u këthyve në një agendë ndërkomtarë. Mirë, për në këtë kohë janë dy enigma shumë të mëdhaja, dy, dy një zhdukje dhe një vrasje, zhdukje e remzi hoqës, për cilën nuk dëshiroj që të flasë është... Ka ndodhë më për para duke po, e rëzionës, në të pesë. Në po, vrasja e Ministrit Mbrojtjes, Sjeveriz Bukushi, Hamet Krasnici, në Tiran, ka qenë një njëjarë shumë e ranë, apo jo? Shikoni, me që po i referojme këture njëjarëve, unë mund të ju them që shtatori i 98-ës ka qenë një muaj shumë i nëzetë dhe shumë i rezikshën për kër, i kërcënus për sigurinë e Shqipërisë, por jo vedëm Shqipërisë. Mbi gjitha ka qenë si kërcënues për luftën e Kosovës. Në datën un rastësisht, rastësisht kam ngrënë drekën e fundit me Azem Hajdarin diku afër Shijakut, te katër rrugët e Shijakut, i cili kthehej nga Lushnja dhe nga Fieri nga një aktivitet politik. Dhe mbaj mend kur është larguar bashkë me me grupin e vet shoqërues dhe bashkë me të ndjerin besim dhe me një nga ata djemë që, që u plagos. Dhe ditë ju them që edhe me Azemin atë ditë në tavolinë është biseduar për për çfarë ndodhte Kosovë, me që Azemi kishte një afërsi më të madhe me, pra duke qenë edhe deputeti i Tropojës, pra dinte baza çfarë ndodhte dhe si, si si po lëviznin gjërat. Pra në tiranën politike këto ngjarje kanë kanë kan ekzistuar, kanë qenë pra ka ka patur lëvizje në në atë kohë. Ajo gjë që un mund t'ju them juve është që ndërkohë që Kosova ishte në agjendë ndërkombëtare, dhe në datën 13 shtator të vitit 1998 mund të të referoni kalendarëve, në Bruxelles do të mblidhe konferenca këshilë i ambasadorve të NATO-s, i cili do të vendoste për aksionet e mëteshme kundra Serbisë e cila e kishte të thyrë pasi në Kosovë dhe ishte kështë e luftën, pra kështë e trupat në Kosovë, pra kështë po kërësënën dhe njëherë sigurin e qytetarve të Kosovës, do të mblidhe dhe do të diskutonte për qëfar do të ndote me datë 13 shtëtorë qëfar do të ndodhëte në e, Kosovë. Në datë 12 shtatorë në dark, vritet Azemajdari, në një sag e cila është dokumentuar tashmë edhe nga pikpame e gjysore, edhe nga pikpame e politike e, shpesh, dhe cudit rrisht, përshkak të kësaj vrasje, përshkak të ti provokimit mafë, pra që ndodhi, ishte një deputet i opozitës, pra kishte një rësurë shumë të fort, Në datë 13 shtator, Tirana është gëdhirë në flak. është djegur Krujë ka pasur protesta, dhe kuptohet, si që u tash në njërë dhe nëndhjë dhe njëshët, që kishtë e faktor tjerë që që përfitoni nga përplasjet, pozit-opozit atë hershme, e një gjë ka ndodhur dhe në data 13 dhe 14 shtator. Ka patur faktor të cilët hidhni të shetheme, hidhni në zjarin, hidhni gurin dhe fshinin dorën. Kjo gjë ka ndodhur. Për fatë mirë, për fat të mirë dhe të madh. Në këtë në këtë moment prezenca atlantike se prezenca pra e disa nga shërbimet tuaja të huje, cilat e kishin në agjent Kosovën dhe ishin më të ftohta, gjikonin ftoht ndryshe nga nga politika e Tiranës, arritën që ta marrin situatën në kontroll. Dhe për fat keq në 13 shtator nuk u diskutuar për Kosovën në Bruksel, por u diskutuar për Tiranën dhe për kërcënimin që vinte nga nga një luftë e mundshme në Tiranë. Është qartë që vrasja e Zemajdarit, Në e 12, 13 dhe 14 shtatorit, që ndoshta këshin një agenda edhe më të zesë, pra vajtje drejt luftës civile, vrasin e kërëministrit në kërëministri, pasaj vrasin e kërëtarit opozitës, ose edhe vrasit tjera, e, klasike, e, të tjera klasike, të qonën Shqipërin dhe një luftët civile, dhe ju duhet dini që thashe themi i atyre ditve, është që ata që gjuhen dhe ata që janë përzirë në këto njare, janë ushtar të uqëkës, ose ushtar të farkut. Hmm? Ndërkohë që un jam i bindur dhe koha më vonë tregoj që këto kanë qenë tash e theme. Ato kanë qenë ngjarje i laritetit të shfrytëzuara nga faktorë të tjerë të cilët mund të jenë investuar dhe me parat të mëdha. Ju kujtoj një intervistë të shkretarit radikalve në Serbi që me got ujë i është sulur ati që drejton të Ministrinë e Brëndshme në të kotë, duke i thënë që keni bërë me x milion dolar për destabilizuar Shqipërinë. pra e parat cilat janë humbrë dhe Shqipëria nuk është destabilizuar. Pra kjo ka qenë klima. Unë mendoj që qoftë pas vrasi sajdarit, qoftë pas 12, 13 dhe 14 shtatorit, qoftë pas vrasi së të ndjerit Ahmet Krasnishi, ka patur një dorë ose më shumë se një dorë të huaj me qëlimin e vetëm për të futur luftën civilën Shqipëri dhe për të synuar atë gjë që u arrit me masakrën e katër shkurtit të 24-ës. Ju citoj masakrën e 4 shkurtit 44-s <coughs> me Xhafer Deva. Kur forcat e e ministrit brendshëm Xhafer Devës kryesisht ishin shqiptar të Kosovës nga Mitrovica por edhe nga vende të tjera. Bën një masakrë në rrugët e Tiranës së vjetër, pra atje ku është rruga e Dibrës sot. Por ishte një masakrë e cila vinte nga një provokim që kishte ndodhur nga një vrasje jo shumë e sqaruar nga historia, një vrasje enigmatike që i ngeli komunistëve, për që sot e kësaj dite nuk dhjetë mirë, nuk është folur. Dhe kjo ishte vrasja e nipit Gjafer Pra, masakre e kado shkurtit, ishte një akmare që lindin nga një histori banale, pra nga vrasin një individi. Por është një gjithë që kanë djekur mardhënit me shqiptarve e kufirit dhe këte kufirit, për shumë vite me radhë, dhe në ditët e sotme, vetëm shumë dhonë është hequr kur është emëruar rruga Ibrahim Rugova, një nga rrugët qendrore të Tiranës aty ku është Tajvani, se ka qenë rruga dëshmorë te katër shkurtit. Ajo rrugë, pra rrugë qendrore, ka lënë ngjarje, ka lënë themel në, në historinë e Tiranës dhe në historinë e Shqipërisë. Dhe unë mendoj që sikundër ngjarjet e katër shkurtit, edhe ngjarjet sikundër masakrës të tivarit, edhe ngjarjet e, e, e asaj jave, atyre javës shtatorit të 98-s synonin fillimin e një lufte e, civile në Shqipëri dhe synonin pra një përplasje të drejt për drejt me Shqiptarëve të Kosovës dhe Shqiptarëve të Shqipëris, pra një pjesë të Shqiptarëve të Shqipëris, klasikin luft jug veri. Dhe kjo ka qenë një plan serios dhe kjo është arsyja pse në një mënyrë ose një tjetër u investua shumë fort qoftë në eliminimin fizik pra të një deputetit të opozitës në të koqë që kështë qenë dhe themelusi i partisë demokratike, qoftë më tej edhe të një autoriteti, një personaliteti, një njeriu që kishte lidhje drejt për drejt me institucionin shqiptare. Nuk është sekret që Ahmet Krasniqi ka pas lidhje drejt për drejt me Ministrinë e Mbrojtjes, me Ministrinë e Jashtme, me shërbimet sekrete shqiptare sepse ishte një pjesëtar i qeverisë së Kosovës. Qeveria e Kosovës pavarësisht se në atkoh kishte një dualizëm mes ushtrisë lirimtare të Kosovës, pra shtabit përgjithshëm dhe dhe qeverisë Bukoshi, sërish Këto institucionet kam pasur lidhe të drejt për drejta me pra me institucionet e Republikës Shqipërisë. Dhe unë jam shumë i bindur, koa do të afektoj, koa do të nëzjerë faktet njerëzit, autorët, pasi ka pasur shumë hetime edhe në këto vite për, për këto në gjarë, që dora e zgjatur e Serbis ka synuar në të konjë një luft civil në Shqipëri për të muslejuar që të ndodhë në Kosova ajo që ndodhë. Vetem, Ilir, ashtë edhe një fakt historik që deri në vitin 96-97 Sali Berisha shërbimi informativ komtar i Gazidedes i ka ndjek të gjithë pjestart e lëpëkës që thoni ju jo, të gjithë njerëzit të cilët jonë konsideru enverista i ka burgos, i ka njek, i ka hetu, i ka përgju, i ka maltërtu, të në të zezat ja ka bu. Për ashtë dhe një vërtet shumë e madhe që me ardhje në fuqi, të socialistët, Fatos Nanos, Pandeli Majkos, Rezjep Mejdonit, e grupi i farkut vetëm ashtë mbajt në nënveshgem, por ndë një bashkëpunim që shka pos me krahun e uqykës, me këtë krah nuk ka pos. Bashpunimi i krahun me uqykës, me institucionet e Shqipëris pas 97-ës, nuk vjen për as një loj simpatie personale për për të disa miqësive që pastaj janë konsoliduar jo, jo. më shumë nga lufta, po vjen për një arsye fare të thjeshtë Milaim. Për shkak të luftës. Vjen për arsye se këta ishin njerëzit që filluan luftën. Dakor jam me ty. Dhe këta ishin njerëzit, pra drejtuesit e UÇK-s atë komandantët, drejtuesit politik, drejtuesit e LPK-s, ta kanë qenë njerëzit që e morën çështën e Kosovës dhe vënë tavolinë me gjakun e qytetarëve dhe të njerëzën e Dhe kjo, dhe nuk e sekret që ka patur një loj lidhe më të veçant mes kërëministrit Bukoshin në kohë dhe presidentit Berisha, dhe kjo është manifestuar ma dje dhe meftojen politike mes presidentit Berisha dhe e, presidentit Rugova e cila ka zgjatur dhe në fundin e jetës Rugovës. Dhe to janë gjare që ne nuk mund të ti vëmë në më dyshe. Kjo, to, kjo është historia, por unë mendoj që nuk ka patur një përzjede nga institucionet e Shqipëris, le temi më shumë, ma dje, kërëministri Majko është dëshmi që ka pasur mardhënë shumë të mira me, me njerëzit afer farkut ose uh, njerëzit e farkut, pra gjithë kohës uh, qeverisis Kryeministit Majko. Por, është dëshmi dhe fakt që agendën e quan, atje ku e quan, ata që morën luftën dhe komandantët që drejtuan luftën brëndën Kosovë dhe ata që pastaj morën për Sibër pra të gjitha të lojtë të rafinuar politike që që qojë në ndërhyrën e NATO-s në, NATO, në thenatën. Kjo është historia, ne nuk mund të vëndë dushim. Si që kunder nuk mund të vëndë dushim për shumë autoritetin dhe personalitetin e madh politik dhe ndërkomtarit si që ka pasur Ibrahim Rugova në ato vitet dhe në vitet më mbrapa të gjithë agenda ndërkomtare për mbotë. Nuk mund të... Vëtëm asë një njëri së mundet me mbinë që shtetit shqiptar, shërbimet informative të shtetit shqiptar, qeveri qofte berishes, qofte nanës, qofte këti, qofte ati, që s'jon marrë me jetim dhe që s'do dal autori i vrasjes dhe motivi vrasjes të ministrit mbrojtjes në Tiran. Motivin më shumë dhe besoj, hec, motivin unë besoj të thash, motivin. Hitës ma më shmendjen Motivin që, besoj të thash. Që Serbia ka dërmë. Mot, motivin të thash dhe të thash ka qenë... Se na që ka bëhet zjetër vëtë Serbis pjallam. Motivin të thash, motivi ka qenë destabilizimi i Shqipërisë dhe heqja e agjendës nga Kosova. Dakor. E... Aktorët dhe faktorët janë pjesa e time. Unë mund t'ju them ju diçka që ndoshta s'është thënë më përpara, e ka cituar një herë drejtori aktual i policisë kriminale shqiptare, zëvon drejtori i policisë shtetit zoti Kuliqi, që është bër, janë bër hapa përpara nga pikpamja investigative për çështjen e e vrasjes së Ahmet Krasniqit. Dhe kur them çu çdo vrasje ka disa gjëra që ato duhen zbërthyer dhe për këtë hetuesit prokurorët apo oficerët e policisë janë më të specializuar sesa unë dhe kjo do të thotë gëzojat, gjurmët e gishtave, njerëzit që mund të qëndrojnë mbrapa. dhe unë mund t'ju them që janë marrë instruksionet me me këtë pjesë sigurisht dhe mund t'ju them që ndoshta ata që kanë bërë e... këto akte, një pjesë, ndoshta nuk janë në jetë ose nuk janë në Shqipëri, por unë mendoj që do t'ja lëm kohës që institucionet në mënyrë të ftohtë pavarësisht se cila parti vjen dhe shkon në pushtet, do ta sqaroj çështën e Ahmet Krasniqit, sepse Ahmet Krasniqi ka qenë një personalitet që ka gëzuar mbështetje të dy anshme në atë kohë. Por ajo ka qenë Shqipëria atyre viteve ne nuk mund ta mohojmë këtë gjë. Sepse sepse tash po dalim tek Kosova e pas luftës, në kohën kur po zhvillohen bisedimet që janë të paevitueshme, trangut më të lartë ka thonë Adem Demaci po e citoj që në rrasë se dikuj duhet t'i vi tërp me në t'avullin me diken, duhet dacicit tërprohet para thacit. Pa tjener. Jo thacit para dacicit. Pa tjeder. Sëpse e ka mujt në këtë rast e ka fitu luftën, Keni... thacit dhe shqiptarët, është kështu apo ja? Po, pa, pa tjeder. Po, mirë po, është një grupë politikë këtu që dene... Keni, e... keni më falin, që për ju ndërpres, në Shqipëri thuet ju ndërpres atë ligat, keni një ras mes ishku i ministrit Haradine dhe Miloševiqit në Hag, teksa vetë kërë ministrit Haradine, kërë i kam bërë një vizit në, në Hag, ma ka të reguar këtë njëjarë, kërë teksa kësa hyrë në ashenësor dhe gjenë Miloševiqin, dhe Miloševiqin ngrin dhe Haradine i thotë, hë, zoti përset ka shku mendja në njëherë që do të gjendesh këtu bashkë në njëherë për ball, patjetër që fitor, fitorja i takon fitimtarve, e po, shqiptarëve, s drejtuesve, atyre kan, kan të cilët kanë kanë bërë këto veprime. De, NATO-s, desha ta ta e, mendimin se është një grup politik këtu i cili del me protesta madje më në mënyrë të dhunshme, është kundër bisedimeve. Por nuk ka asë një fakt, asë një shaj që Serbia që mbrapa në këti grupimi politik. Shpesher ne po këthej me atje gjonat e zezat gjithmonë mund përna vje ma letë me thonë Serbia që ndrën, Greku që ndronë, shu që shumë asoj teorisë tonë e të, të anë e unë, unë besoj, besoj unë, unë e nënkuptoj për cilin grupë të kene ju, dhe është e ledzushme për atë të që ka thalë, Unë besoj që gjera duhet parë në kontekstin e kohës, dhe nuk duhet parë në, si në shen, tifos lëgu në kohës. Si ishe në kontekst kohës bisedimet? Në kontekstin e kohës bisedimet janë gjëja e duhur për të bërë, janë të pashmangshme, sepse kohën e luftës Kosova e ka konsumuar, ka përfunduar kohë e luftës, dhe nuk është, historia nuk bëhet më sikur, pra kohë e luftës ka përfunduar në 99. Dhe në Macedoni, koha e luftës për shqiptarët e Macedonisë, se Preshev ka përfunduar 2000-2001, nuk ka më luftë. Sepse lufta nuk mund bëhet nga një palë, lufta kërkon gjithmonë dy palë ose shumë palë për të bërë. Se po bërë luftë me një palë, do të të bërë luftë civile, si Shqipëria në 97 shtatës, ose bërë. Ose kudion si, si lufta në, në Siri, tani, pra një luftë civile. Nuk ka më luftë, dhe qëfar ka? Ka politikë dhe ka diplomaci. E ne nuk mund mojnë faktin që pas Serbis, që ndronë në e një shteti me një histori shumë të gjatë, të konsoliduar, një shteti godjatë dogmatizuar për shkak të besimit vetë një shteti që ka një aleancë të fort me Rusin, e cili sot këthe në një faktor kyç për stabilitetin e Evropë edhe më gjërë, pra një nga qështet kërësore Atlantikase, pra një nga gjish, gjash pikat kërësore të aleancës Atlantikas, është rimarja dhe rifilimi dialogut, por edhe konsolidimi një dialogu që ruan pashen me, me, me Rusin. Pra, ne nuk mund të arrojmë të gjë. Atere, Kosova e cila në kufit e vetë ka NATO, sepse unë kam thënë edhe në një konferencë për Kosovë në vjetë në, në Romë, ku pat aftes nga uh, ambasadori e sajko e prengaj, një konferencë nërgomtare në, në Romë, që kufin të Kosovës janë kufin e NATO-s dhe do të ishte shumë naive, do të ishte absurde që kryeministri i Kosovës, se një vëndi që aspiron të jetë vëndi NATO-s, vëndi BES, një vëndi që kontrolojt politikisht dhe ushtarakisht nga NATO, ti thotë NATO-s jo, unë nuk ule të bëjt bisedime. i ruan kufit të Kosovës? Mosval, Forca Sigurisë Kosovës, apo Policia Kosovës? Me gjithë respektin që unë kam për, për të dyja palët, i ruan NATO. Dhe Serbia nuk me ndonë asë një sekundë NATO nëse ditën, po të mos kështë qenë NATO, Serbia nuk do të kështë pasur problem të kështë ardhur me trupa dhe e një iber, do më poshtë, Pra, Serbia ka frikë NATO-në dhe Kryeministri Thaci në një formë ose në një tjetër. Jo vetëm Kryeministri Thaci, por edhe ata tjerë të cilët do të në, në dialog, kur tulen me Serbinë, nuk janë vetëm është Kosova, është edhe NATO, pas kësaj, sepse kufijtë e NATO-s janë kufijtë e Kosovës. Lejo ta elaboroj pak më shumë këtë gjë. Ka qenë prioritet në vizitën e 2003-shit të Kolin Powellit në Shqipëri A3, Adriatik 3 pra antarësimi në NATO i Shqipëris, i Macedonis dhe i Kroacis a i A3 sot të kësa djitë që flasim pra gati pas 10 vitesh ka ngel A2 sepse pas luftës e Irakut ndodhi riforcimi i Rusis për shkaktë në rritjes dheri në qel të qmime të gazit dhe të naftës dhe forcimi konsolidimi politik dhe ekonomik i Rusis dhe juve ju kujtohet shumë mirë që pas njareve të luftës në Gjorgji dhe pas samitit të rigës ku u antarësua Rumania dhe Bulgaria, pra ku NATO doli në detin e zi, mardhanjet mes NATO-s dhe Rusis u ngrin dhe u këthuen gati në mardhanjet cilat të kanë qenë njashme në kohën e luftës sëftot. Kjo është arsua pëse u quajt fitore shumë e madhe nga shtetë e bashkuarët Amerikës dhe nga NATO, zgjerimi i NATO-s me Shqiprin dhe me Kroacinë ju me ndoni se nuk ka një agent politike dhe diplomatike një loj me zgreqis Rusis, Serbis edhe Macedonis për qështjen e emrit lejën të ju citoj kam qënë një avë për para se të ndote samit i Bukureshtit jam takuar në aeroportin e Vienës me ish ministrin e mbrojtjes të Macedonis, Lazari Lenovskin ju e dini që Lazari fletë shumë i Shqipë se nënë e ti e Shqiptare nga, nga Dibra Dhe jam takuar në në aeroport ku Lazari ishte shumë entuziast për faktin që Maqedonia do të ndërsohej në NATO. Ai si një themelues i i Këshillit Atlantik të, të NATO-s në Maqedoni dhe si njëri që ishte angazhuar shumë me shoqëtat e Atlantikut ku ne jemi bërë dhe miq, pra ku agenda kryesore ka qenë NATO dhe zgjerimin perëndim. Ai pas mos antarësimit pra për shkak të vetos që vuri Greqia, Lazare Lenovski u dëbua politikisht nga partia vetë dhe nga skena politike, dhe Alia Meti për i këte në, në, në skenën politike duke emruar ambasador, sepse ka dhënë një kontribut, jo vetëm që është gjusëm shqiptarë, pra nëna e ti është shqiptarë dhe shqipen e ka gjune nënës, por edhe për faktin që a i ka dhënë një kontribut shumë pozitiv atlantik, pra për ta marrë Macedonin dhe për ta kaluar këte. Dhe duham zduham në sot, ku firi i Natos me Rusin, kalon nga posh Hungaria, Slovenia, Kroatia, ku është pra Serbia, vjen në për Bosnje, Bosnja është ndarë në gjusë, Malizi nuk dhjetë që farë do tjetë misha për peshkë pavarësisht fitores shumë të ngush që pati koalicioni Gjukanovici tani, Shqipria është vëndantari Natos, në gjithet në Kosovë që me gjithse nuk është vëndantari Natos, është Nato, dhe kalon në Macedoni duke e ruetur pra këtë lidhe toksore që ka Serbia, Macedonia, pra dhejnë fund të Balkanit, me Rusin që është edhe një lidhe geopolitike dhe një lidhe pra ushtarake. është një loj shumë e thellë geopolitike për cilën Kosova është një pik kyqe. Dhe unë mendoj që kryeministri Kosovës dhe u dhejësit e Kosovës nuk guzojnë të bëjnë shaka me prioritetet strategike të Aleancës atlantike. Pse ti mendon që po bëjnë shaka? Jo, ata që ata që ata që cilët e cënojnë pra në një farë mënyrë përkundër më se un kam shumë respekt për institucionet dhe për drejtuesit e institucioneve të Kosovës, ata që në një farë mënyre po mundohen të shantazhojnë për lojë të brendshme politike këtë dialog, duhet të kenë parasysh pavarësisht edhe miqësisë respektit apo kujt janë marrëdhënëve të cilat un kam edhe me me zotin Kurti duke e cituar për këtu vetë vendosen, duhet të kenë parasysh që të bësh antiglobalizëm në Kosovë politike, për arsye të brendshme politike dhe për hetin të brendshëm politik Do shta mund tjetë mirë duke sulmuar të qështet e korupcionit, të qështet e krimit, të qështet që kanë të bëjnë me zhvillimin ekonomik të vëndit, apo këtë një qështet që kanë të bëjnë edhe me, me lidhe energjitike apo ekonomike me Shqiprin, kupton? Por të bësh antiglobalizën anti me të qështet strategjike të aleancës atlantike, është e gabuar. Atë, atë duket, atë duket si një mentalitet mahalë, ose ju e dini që Milosevicin kërë në fundit kërë u qmendë kështu, i kërcita në ta fitilat... Një diktatorë Po, fi, ata fitilat e lames, në në që më i ke Holbrukun, Vesli Klarkun, gjithë. Tani, atë duket madhështore në fakt ardhja e baroneshës ashton, Hillary Clinton, që të vinë se në fundë fundit Kosova është mahalë e Parisit. A buktan, që gjithë diplomacia botërë... Sa po ja u thash, pra, sa po ja u thash? Një formu se një tjetër, duke qenë që agenda e zgjerimit të Aleancës Atlantike? Ashtë pozitive që ashtë ngritë rangu i bisedimeve vë kosovë Sa po ja u thash, për agenda diplomatike dhe politike e Aleancës Atlantike përfshin dy rajone. Me ku jemi në Shqiparët, me duke përfshirë këtu Magrebin, Linjën e Mesme, Greqin dhe Deri Savim, Lartë, dhe Balkanin, janë dy rajone që janë të njitura. Dhe kuptohet që përshkak të pozicioni geografik, po edhe për shkak të roli që ka NATO këtu që nga 99-ta, ose në mirë që nga njarit e 94-ës, kur rusët u rikëtujen me trupën Balkan, Balkani, Kosova konkretisht, përbën një interes geostrategik të rëndësishëm për Aliancën Atlantike. Ma dje edhe ata që sot i kundërvijen bisedimeve, këtë mund të u garantoj, nëse do të kishin një kërkes dhe një insistim të faktorve atlantik për ullje bisedime, edhe ta do të ullesh. Ilir, me cënë se dhe gjatë luftës ke qenë këtu, shpesher <coughs> të këta kundërshtartë e ndryshëm të bisedimeve, ose të kë patriotët në thojzë, se unë thamë që nëna e patriotizmit ka vdek me 12 e kur Kosova ka hynë në NATO e shumë... Ka forma tjera patriotizme. Unë, unë mendoj që, që patriotizme ma zhvillimi ekonomik në rrallë të parë, Por, po këthej me prapë të këtë që është jaj në një epok tjetër, në epokën e globalizmit, epo epoka e sistemeve të hapura. Por... Dhe sistemeve të hapura do të demokraci, do të të uh, uh, mos korupcion, do të zhvillim ekonomik, do të të kundër krimit, do të uh, hapje e tregjeve, I... hapje mir, kufive... Mirë, mirë, po ashtë një logikë shumë e thjeshtë. Ju keni ardhë, për shambull, në, në Prishtinë, për punën e intervistës në misionin tonë, Ne asë në ndalon në kryministri Thaci, asë Bajram Regjepi, asë krytarja shtetit, unë edhe ti me unis direkt prej emisionit me dalë në verivë në Mitrovicës. Për për tjede. Por... Unë duk... kam dalë edhe në thënën dhe në dy mishë verivë. Jo, po thamë forma tjera na me dalë, kështu me mërë do zola, me dalë në ten, edhe mu paracit patriota. Por e thatë shumirë se për luft, për luft, kërkuar... Po kam, kam baru koha luftës, ashtu. Për shdoj gjithë ka, shdoj gjithë ka kone vetë. Ka kone lufta sot, ka lufta më të mira për të bërë. Në përmjet globalizmit, në përmjet interesit, në përmjet internetit, në përmjet Facebookut, në përmjet Twitterit, në përmjet edukimit, në përmjet shkollave, në përmjet besimit, në përmjet besimit fetar, në përmjet familjeve, në përmjet ekonomisë, në përmjet pasurimit, në përmjet konkurencës, ka mënyra shumë më të mira për të treguar çfarë ndërtimit të shkollave, spitaleve. Nuk është vetëm ndërtimi, sepse shkollat dhe spitaleve, pra ajo gjë që ne duhet të konsolidojmë është ekonomia kombëtare. Ndërtimi mëndor sigurisht. Le të konsolidojmë ekonominë kombëtare ne, okay? Edi ju që para disa ditësh po bisedoja me një nga ish drejtuesit e korporatës energjetike shqiptare, besoj që nuk është lajm sekret që qoftë Çezish për ndarjes energjisë në Shqipëri, qoftë këçi janë në krizë ekonomike dhe janë faktikisht falimentuar. Një nga ish drejtuesit më tha, shiko, në mënyrë faktike po ta them, të vetmit që mund të marrin dhe të privatizojnë çesin aktualisht në Shqipëri është EFT-ja sepse janë të vetmit furnizues ballkan dhe të cilët e kanë edhe për luks të humbin gjysmën e energjisë, dhe ndoshta ata mbajnë edhe për interesa politike, pra EFT-ja serbe. Pra, krijimi i një ekonomie kombëtare dhe puna për një ekonomi kombëtare, konsolidimi i shtetit ligjor dhe ekonomisë kombëtare është patriotizmi më i mirë. Dhe unë nuk e kuptoj që njerëzit që janë parlament dhe kanë mundësi shumë të madhe të bëjnë luftë parlament, luftë në institucione, nuk kuptojmë se duhet dalin rrugë. Kur fuqin fuqinë kanë aty. Dhe këtë gjë e kam për Edi Ramën kur dilte në rrugë, meqë un jam afër asaj partie, kupton? E kam edhe për ata të tjerë, sepse ti ke instrumentin më të madh në demokracinë në shtetë ligjore, pra ke parlamentin, pjesëmarrje në luftën politike. Dhe mos gaboj, që jemi tek vetvendosja, Ka qenë është forca e tretë politike në Kosovë, ka forcë shumë më të madhe se të gjithë tjerët për ta bërë këtë gjë dhe instrumenta shumë më të mëdha. Nuk është një lëvizje sekrete, pra nuk është LPK-ja e, e Kosovës Është një forcë e respektuar politike në Parlamentin e Kosovës dhe unë mendoj që këshilla ime do të ishte për për miqtë vetëvendosjes, është që të kthehen gjithmonë më shumë në parlamentar, sepse antiglobalizmi mund të ketë disa efekte mira në çështjet e brendshme, Për në qështet rëndësishme, si qështë, si qënë qështet geostrategike të të e, Evropës, të shtetë bashkurat dhe Amerikës, por edhe të rajonit, është mirë që të qëndrojmë në ato linja cilat janë interesi komptarë i shqiptarë. E lirë, ku lanë qoftë se ketë diska me thonë për fond, unë e s'kam do një pytje tjetër, të falenderoj shumë që kini ardhë edhe urime një cilë vjetori i pavarësisë shtetit shqiptar nga në redaksi historë. Urimet janë të përbashta dhe ato më shiojnë si kundër më kanë shiuar në ditët dhe në kote e vështira tjetesës Kosovë, që për të ardhën Kosovë duhe o gati një ditë, ose më shumë se gjusëm ditë edhe në rrugë me shumë shkrepa, janë, unë thash të gjithë ne duhet ta falenderojmë dhe falenderojmë Kosovën edhe publikisht, por edhe brenda vetes, sepse të gjithë në një formë ose një tjetër na ka dhënë uh, gjithmonë më shumë dhe kujtoj këtu nuk po e citoj emrin, një ish drejtues të të qeveris apo të të, të, të shtetit të Kosovës në pejën e 99-s tek sa unë janë kohesha për diçka, sepse në atë kohë ju kujtoj që kam themeluar gazetën e parë lokale atje, pra gazetën e edukagjinit, një qytet ku s'kishte banor, ku s'kishte për për të ushqyer. Një moment i ankohen për diçka dhe më thotë, "Ça ke thot? Në fund fundit po e bën për atë detanin." Pra në fund fundit gjitha këto gjëra që kanë ndodhur, duam apo s'duam të mira apo të këqija janë gjitha gjëra të cilat duhet na japin energji pozitive sepse në fund fundit ka ndodhur për shpinën ton, për atë dheun ton, atë dheu nuk është një çështje dogmatike. Dhe është një çështje shumë konkrete. Atë dheu fillon me banesën, me shpinën, me familjen, me prindrit, me pronën, me tokën, me institucionin, me vendin ku ushqesh, me vendin ku fle. Pra, si që thot ë një nga poetët më të madhë e, shqiptar atë quhet Toka ku të kaler koka pra ne nuk mund të jemi dogmatik duhet jemi shumë realistë dhe jetojmë pra në, në ato kohë cilët pavarësisht di, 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 disaj disa i quajn masonike por jetojmë në kohën e globalizmit dhe në kohën e sistemeve të hapurë dhe sa më shpejt vrapojmë drejt konsolidimit të këtyre sistemeve, aq më mirë do të jetë për ne edhe për pasardhësit tonë. E pse nuk e citove që është drejtëra golli, po frigosh se do të akuzojnë si socialistë atë? unë kam shumë miqë... Unë e du shumë dritëra ku, ku misit veçant kam edhe me dritërojnë edhe njojë me gjithë poetët të tjerë, me Ismailin e me të tjerë. Me, tjer. me Un do njëhem, por... Drit... Unë nuk kam, ma dje kam pasur mundësin që vizitën e parë në Kosovë edhe të njërit dhe tjetërit në vitin 99 kone e pa, panerit libri që përkom paka shumë në këtë ko, ti të jem me ta, të shosheroj me ta dhe të, të rrim me ta për një ditë të tërë dhe i kam quar në, në pej, ku në atë kohë, më kujtojt, ishte shkatruar biblioteka e, e PES, dhe kam bërë të mundur ringritjen e partë bibliotekës PES, me ndimën e, e Ramush Aradine, që ishte komandant i zonës, dhe të tem qeku që ishte kretari i bashkis në të ko, sepse nuk eksiston dhe mas një librë në Shqipë, pra serbët ishë marrë me librat, aty e këshim parë të kesja, dhe falë e ndimës kretarit shoqatës botuzve, në të ko që sot deputet Fatmir Toqit, botusit Bujar Hudri, Gjevat Loshit, Ismail Kadares, edhe dritroa Agollit, mund të them që falë këtyre njerëzë dhe gjithë shpive botuse, atërë bë e mundshme ringritja e themelve të partë bibliotekës ati qyteti pratë përës e cila ishte, ishte një qyteti masakruar në atë ko. Dhe mund të them themë që dritrojë cilin gelet këndshëm dhe këndshëm gjatë gjithë jetës së vet politike dhe dhe artistike, edhe ato momente pra të veçanta ku kemi qenë me profesor Xhevat Lloshin në shtëpin botuese Dukagjini pra në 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 shtypshkronin Dukagjini deri në atë i ka kaluar po me të njëjtën le të themi po me të stil artistik dhe bohem që vetëm drejtori mund të di ti ti Bekim Fehmiu gjatë jetës dhe vetë më ka folë shumë për shkodrën, fliste vazhdimisht dhe një moment se e pa ta pytë në kinemon ABC, tash Bekim banoj sinqertë, të regojëm të drejtë, drejtë kështu, pa, pa, pa rotla. A ke pas tash në do dashuri në shkodrë, edhe doli që kishte pas, kur ka qenë shumë i ri, kishte qenë i dashuru me një shkodrane ju me qenë se shumë po e përmeni peje, në peje ka vajzë shumë të bukra. Ke pas në do një aferë, pësë se martu në peje? Me qenë se të lidhë shumë... Mund ju themë që si jam martuar e koma, këshu një përndës si martuar dhe në peje. Do thotë që a shanca, a? Ja, nuk ka shanca, por është një pjesë e jetës kësë kaluar. Ka shanca që mund të martuash me pejane? Nuk ka shanca, tash, por... Pse? Po sepse nuk ka, për momentin nuk ka. Momenti, <laughs> Jetës po, nuk i djetë... Po flasë për në Jetës nuk i djetë, por pa tjetër që e, periuda... Që, periuda e rinis ti me në... Në u qëpu tuneli, për, kësot, për kam, dy ori Unë kam pas në njërë problem tuneli në tuneli në jetën time. me. Unë shumë. Asë urësh. Unë në pas. Edhe pa. asë qaf mali dhe asë rrugësh, asë kufiri. Dhe kam thënë një intervjis në një gazet në, në Dnevnik në Macedoni, kufin dhe mune të kryon njerëzit në trute veda, dhe pastaj i krijojnë realisht dhe mund t'ju citoj këtu murin e, e Berlinit. fillim është një mur që krijohet në tru dhe më tej murin e fundit, murin e Izraelito-Palestinës. Njerëzit i krijojnë kufin të muret ndarit. Por njerëzit mund të krijojnë edhe gjëra të mëdha, integrime të mëdha. Jo, dakord vetëm prap po them se ndërtimi i autostradës për mendimin tim e ka bashku kombin shqiptar fizikisht. Po. Dhe që të vijë ti gjithë ditën nga Tirana në atë kohë, takoj e dashurën të në në pej, ti veç e kështë e fut gjumë, kur kështë arë në pej. Përso tash shë vjen direkt nga makina, pin kafe, këna që shë shë vjerën pe janë dhe këtë e shë në Tirana. Që, mund ju them me që kjo gjëndodhë me ju, oke? Okay. Po ta them nga përvoja i Në atë kohë ka patur, pra ne, thash kjo gjëndodhë me ju, në atë kohë ka patur shumë mundësi që të kishë ndodhur me mua dhe kam qënë shumë afer, Por korat kanë qënë tila dhe nuk kanë dorë dhe historia nuk bëtë për sikur i dashur me lejë. Falimderit shumë edhe një. Falimderit shumë. Falimderit. Falimderit shumë. E, të ndëruar të lëshikus, këto po e përfundojmë rëfimin ekskluziv të i lirë që për momentin është drejtor i Akademisë Diplomatike në Tiran, njëri cili ka qenë i lidhur drejt për drejt me luften e Kosovës, me luften e Shqiptarëve, jo të të Kosovës, por edhe të Shqiptarëve të Macedonisë, të Luginjes Presheves, me dvegjës e Bojanovcit. Gjithë Shqiptarë këtë që jeni në përbot, që në përcillin për mes valve të radio-televizionit Kosovës, falenderit edhe për sante dhe miru takofshin të martën e ardhshme. Natën e mirë.